Në një postim në rrjetin social Facebook, Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinisë Besa Shahini ka publikuar emrat e 10 maturantëve më të shkëlqyer të maturës shtetërore 2020. Joneda Bajrama, nxënëse në shkollën e mesme të përgjithshme Naim Frashëri Durrës, është njëra prej tyre. E qetë dhe buzëqeshur, ajo transmeton pozitivitet gjatë bashkëbisedimit me ne. Një ndjesi shumë të bukur e cilëson këtë arritje Joneda, e cila nuk mund të jetë asnjëherë plot pa punën dhe mbështetjen e mësuesve. Nxënësia e ekselencës nuk e fshi krenarinë që përfaqëson një nga shkollat elitare në vend, siç është gjimnazi Naim Frashëri. Është një ndjesi shumë e bukur, për sa i përket listës së 10 më të mirëve, besoj se çdo maturant sigurisht ka dëshirën që të jetë në të, dhe për mua është diçka që dëshiroja vërtet dhe jam goxha e lumtur që e kam arritur. Për kjo arritje, pavarësisht punës që ne bëjmë si student, mendoj që asnjëherë nuk mund të jetë e plot pa kontributin që japim mësuesit. Mendoj që shkolla Naim Frashëri dihet që është prej vitesh në kartën e performancës renditet në 10 më të mirë të shkollave në Shqipëri dhe ka një staf të jashtëzakonshëm, ka një mbështetje jashtëzakonisht shumë të madhe dhe unë jam ndihem shumë e vlerësuar dhe shumë krenare që dal nga i gjimnaz dhe përfaqësoj pikërisht ata. Një Shqipëri paragjykuese është e sotmja në sytë e Jonedës, por që duket se nuk do ta pengoj atë të realizoj ëndrrën e saj për të shërbyer njerëzimit duke përfaqësuar me dinjitet bluzën e bardhë të mjekut. Ne si shqiptar jemi vetë shumë parajgjykues, kemi shën gjithmonë do të mbetemi, por ndoshta duhet ta shohim atë aspektin e mirë që parajgjykimi na ndihmon të shtecim përpara. Duhet ta shohim në thonjësat e një të keqe të domosdoshme, dhe mendoj që Shqipëria ndoshta nuk është në ato pozita e saj më të mira, por le të themi që është drejt një rruge që ndoshta mund ta çojë atje. Është drejt një rruge ku ne duhet japim kontributin për të arritur, për ta bërë atë Shqipërinë që duam ne, atë Shqipërinë që kanë luftuar para arsit tan, ta bëjmë ne që jemi pasardhës. Dëshira ime më e madhe është që të vazhdoj për mjekësi, është mendoj se është një nga profesionet më të bukura për sa i përket natyrës humaniste që ai ka, dhe duke marrë parasysh gjithçka që ka ndodhur këtë vit, duke marrë parasysh Covidin, por edhe tërmetin, duke qenë se jemi edhe në Durrës, mendoj se është një nga profesionet më të bukura që të mund të ndihmojmë njerëzit realisht edhe të japim sadopa kontributin tonë që bota të jetë një vend më i mirë. Un kam gjithmonë një shprehje të Nën Terezës që mendoj se ne nuk jemi thjesht qytetarë të një vendi, por ne jemi qytetarë të botës, pra nuk duhet të shohim që ndihmojmë vetëm njëri tjetrin, ndihmojmë vetëm pranë nesh për të ndihmojmë të gjithë. Dëshira për të studiuar jashtë vendit e ka shoqëruar maturantën e ekselencës që në fëmijëri, por pa harruar asnjëherë vendin e saj. Dëshira për të jetuar jashtë është gjithmonë e madhe. Unë kam pasur gjithmonë dëshirë që të vazhdoj studimet e mia jashtë. Kryesisht unë kam shumë dëshirë që studioj në Londër, ka qenë nga dëshirat e mia që kam qenë shumë e vogël, por besoj që edhe kontributi i Shqipërisë duhet të jetë patjetër i vazhdueshëm, sepse kontributi mund të jetë edhe nëse unë vazhdoj në Londër, padyshim mund të vazhdoj të jap kontributin tim në Shqipëri, sepse nuk është e thënë domosdoshmërisht ti jesh këtu që të bësh mirë për vendin tënd. Të ndihesh i realizuar është gjëja më e rëndësishme për Jonedën, që i bën thirrje edhe bashkëpunëtarëve të saj të studiojnë me përkushtim, pasi nesërmja do t'i jap frytet e punës së tyre. Të rinj duhet kuptojnë që puna e fortë, mundi dhe përkushtimi ndaj asaj që ata duan do i sjellë gjithmonë rezultate. Pra, shkosa bën ata që kanë me pasion, pa u detyruar nga asnjë lloj rrethane, ata do t'ia dalin dhe do të shikojnë që do të jetë vërtet ajo që duan dhe do të ndjehen të realizuar, sepse në fund ditës kjo gjë është më e rëndësishme. Një listë gjatë me falënderime e shoqëron Jonedën në këtë rrugtim, por më të veçantët mbeten gjyshërit e saj, që i kanë mësuar se pavarësisht sukseseve, duhet të dish të mos harrosh rrënjët, duke ruajtur përulësinë dhe krenarinë. Në qoftë se do të duhet një kohë gjatë për të falënderuar gjithë, po në qoftë se duhet të bëj një falënderim special, unë do të falënderoj gjyshërit e mi. Janë ata që më kanë rritur dhe gjithë suksesin tim ja dedikoj absolutisht atyre. Përveç prindërve, mësuesve, absolutisht që kanë kontributin më të madh, por ata janë si themi ajo pika e dobët, ai mali ku mbështetemi gjithmonë. Gjyshin kam mësuar që pavarësisht mirave që ke pjeta, duhet mësosh që ti je gjithmonë e përulur, duhet mësosh që të kënaqesh me atë që ke, pavarësisht gjërave që arrin, duhet të dish gjithmonë të mos harrosh rrënjët, mos harrosh nga ke ardhur, mos harrosh origjinën dhe të jesh krenare për mundin që ke bërë dhe gjërat që ke arritur.